Ne kemi shumë të qartë që banorët, e kemi parë këtë dhe gjatë periudhës tërmetit për thënë drejtën, që banorët zakonisht nuk duan të largohen nga pronat e tyre, por jeta është e rëndësishme në këto momente. Sigurisht ne kemi marrë masat kur dhe Ministri i Fuqisë për sa i përket të gjithë angazhimit për mbrojtjen dhe shpëtimin edhe të gjës gjallë në këto momente. Duhet jeni në dijeni që Kryeministri është duke dizenjuar së bashku me Ministrinë e Financave në këto momente një paketë e cila do të garantojë dëmshpërblimin si për pjesën bujqësore ashtu edhe për banesat. Nesër mëngjes në orën 8:30 do të ketë një mbledhje të Komitetit të Emergjencave Ndërqeveritar, ku do të bëhet edhe një adresim nga ana e Kryeministrit, jo vetëm për zgjidhjen e situatës dhe për gjithë përballimin e kësaj situate, por edhe për dëmshpërblimet që janë shumë të rëndësishme për të bërë të ditura dhe për të marrë informacion të gjithë familjet apo edhe bizneset e prekura. Keni parasysh